Ψαλτήρι ή προφέτητ δεν πρέτητ Δαβίδ. Ψαλμί 23. Να φούντ περκεσίλ μπίβε τ' κορέου. O përëndi, me veshët tanë dëgjuam dhe etrit tanë na treguan punën që bëre në ditët e tyre, në ditët e moçme. Dora jote shfarosi kombe, edhe i mbole ata, i godite popujt, edhe i përzure ata. Sepse nuk e trashëguan dheun me shpatën e tyre, dhe krahu i tyre nuk i shpëtoi ata. Por e djathta jote, edhe krahu yt, edhe drita e fytyrës ate, se ti i pëlqeve ata. Ti vet je mbreti im dhe perëndia im, që urdhërove shpëtimin e Jakovit. Me anën tënde, do t'i gjuajmë me brir armiqtë tanë dhe në emrin tënd do t'i shkatrojmë ata që ngrihen kundër nesh. Sepse nuk do të shpresoj në harkun tim, as shpata ime nuk do të më shpëtoj. Sepse na shpëtove prej atyre që na hidhërojnë, edhe i turpërove ata që na kishin mëri. Në Perëndin do të mburemi tërë ditën dhe emrin tënd do ta lavdërojmë për jetë. Por tani na hodhe tej, edhe na turprove, edhe nuk do të dalësh më, o Perëndi, me ushtrit tona. Na bëre të kthejmë kurizin në sytë e armiqve ta, edhe ata që na urenin, na rëmbenin si plaçk për veten e tyre. Na dhe por si dele për të ngrenë, edhe në përkombe na shpërndave. Edhe popullin tënd pa çmim, edhe nuk ishin të shumt ata që thirën me britma. Na bëre turp për para fqinjve tanë, u këthyem në talje dhe qesëndisje të atyre që na rethojnë. Na bëre si për alë për kombet, edhe popujt tundin kryet për ne. Tër ditën turpi im që ndron për para meje, edhe turpi fytyrësime më mbuloi, për shkak të zërit të ati që shanë dhe për fletë, për shkak të armikut dhe për ndjekësit. Të gjitha këto erdhen mbi ne, po ne nuk të haruam edhe nuk bëm pa drejtësi në dhjatën tënde. Dhe nuk u zbraps zemra jon, dhe i shmange rrugët tona prej udhës sate. Se na përule në vend mundimi, edhe na mbuloi hije vdekjeje. Po ta haronim emrin e Perëndis ton, edhe po t'i shtrinim duart tona drejt një Perëndie të huaj, vallë do të na i kërkonte këto Perëndia? Sepse ai i njeh të fshehtat e zemrës. Se për shkakun tënd vritemi tërë ditën, u numëruam si dele për t'u therur. Ngrihu përse fle o Zot, ngjallu dhe mos na flak tej për gjithmonë. Përse e kthen fytyrën tënde,
përse e haron varfërin ton edhe shtrëngimin ton, se shpirti ynë u përul në pluhur, barku ynë u ngjit me dheu. Ngrihu, o Zot, ndihmona dhe të shlirona për emrin tënd. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 43.